Nëse dëshiron të arrish madhështi, mëso të jesh kureshtar dhe i qëndrueshëm në rrugën e dijes. Dituria nuk vjen me shpejtësi. Ajo vjen me durim dhe vullnet. Çdo ditë e re është një mundësi për të kuptuar diçka më shumë, për të zgjeruar horizontin tënd dhe për të ndërtuar një version më të mençur të vetes. Mos u ndal asnjëherë së mësuari, sepse jeta vetë është një shkollë pa pushim.